Pra se një brinjë, pse duhet shkoj atje, po e kthe nga krauti edhe, po bëj avokatin e djallë, pra po kaloj me ramë. Okej. Pse duhet shkoj dyre në mujë Sali Berisha? Qa ka kontrol mjekësor, kjo e di? Qa? Të respektoj masën e sigurisë që është dhënë. Po s'ka pse e respektoj, në ka po mirë shumë, një ka fshi, e ka po lere higienike, e ka përdo për në hale. Jo më shkoj 3 herë në dyre Sali Berisha atje. 4, 5 herë. Pse dyre në mujë, qa grafiku ka? Do ka nëllohet për ftofi Berisha atje? Qa ka rezonancë këta? E dy ka ca palaqë, 4-5 prokurorë, kokë rahaj dutit e marove 4.2. Ka kanë duhet timu duke u jergavit. Kërkohet heqja imunitetit. Po ti duhet pyet ata. Jo, në këndvështrimin tuaj, ju si e lexoni? Vetëm për ta poshtruar. Për të poshtruar Sali Berisha? Po, që ne të morim edhe pa imunitet. Dhe ku i bëni me nerën kokë, do ta nuk i ofret atë. Vetë bëni mirë shumë. Dhe ata prap nuk në apel nuk guxuan. Janë qenë me zinxhir qafë. Nuk guxuan që të kërkonin. Në apel i mas tjetër. Pse kërkoni mas tjetër? Edhe ai ta bëjmë tuaj, se dalin këtu suflerat në përmedje, ta bën gjyqin publikun. Jo ta fuzi për ishën burda, arrestoj e tje, ta bëjmë këtu ta që në arrest. O pinga dhe shera që rëzihit një mojtet. Dhe unë jam që çdo e ri me pushtet, qoftë kjo Sali Berisha, Hajdi Rama, Mishtu Murizja, kushtë do që tjetë, që ka qenë funksionar publik, qoftë o deputet, pa pas gjatë taksa, apo mundësi për të marrë vendime në këtë vend, duhet shkoj tek, por duhet zbatu e jetë procedurë që zbatohet për gjithë. A është e kapur drejtësia në rastin e Sali Berishës, zoti Murizi?